Pse disa njërës besojnë se mund t'i dëgjojnë të vdekurit nga Adam Powell dhe Peter Mosley The Conversation. Ishte një natë e zymë të tetorit 1800-1821 dhe pse Liverpooli ishte në gjumë, zonja Bates ishte zgjuar në këmbët e shtratit të saj. Shkëlqente vizioni hapur i shoqes së saj, Elizabeth Morgan, që qëndron me pamjen e saj të plotë veshur me rroba të bukura dhe të bardha, vizion vezullues gati për një kohë të konsiderueshme përpara se të zhdukej. Kur zbardhi dita tjetër, edhe pas një gjumi të rënduar, zonja Bates njoftohet nga një lajmëtar që Elizabeth Morgan kishte vdekur. Për shekuj me radh, njerëzit kanë raportuar përvoja drithëruese shpirtërore të jashtëzakonshme, ashtu si zonja Bates, ata që pretendojnë se kanë komunikuar me të vdekurit, janë tallur nga disa, por janë respektuar nga të tjerët. Studimi i fundit ka zbuluar se mediumet, mistikët dhe psikikët janë më të prirur drejt disa tipareve halucinogjene se sa popullata në përgjithsi që i bën ata të besojnë se komunikojnë vërtet me të vdekurit. Përvoja e dëgjimit të zërave është shumë më e zakonshme se sa mund të besosh. Disa studime kanë vlerësuar se rreth 50% e njerëzve dëgjojnë zërin e të dashurit të tyre të ndjerë gjatë periudhave të zis. Gjithashtu, studimi ynë ka treguar se disa të krishterë e dëgjojnë herë pas here Zotin si një zë dëgjimor të drejtë për drejtë me cilin mund të bashkohen. Pretendimi mbi aftësinë për të folur me të vdekurit shoqërohet me besimin mbi atë që quhet spiritualizëm, një lëvizje gati fetare bazuar me idenë se individët vazhdojnë të ekzistojnë edhe pas vdekjes së trupave të tyre fizik. Shpirtrat e tyre mund të shfaqen ose të komunikojnë me persona të gjallë, shpesh të quajtur për shekuj me radh mediume. Spiritualizmi mund të gjurmohet që nga motrat Maggie dhe Kate Fox, që në vitin 1828 pretenduan se dëgjonin një shpirt që trokiste në muret e shtëpisë tyre në New York. Nga Arthur Conan Doyle, te Kardashianët mundësia e ndërmjetësimit shpirtëror ka pasur shumë tundim dhe joshje. Në fakt, Unioni Kombëtar i Spiritualistëve, një nga disa organizatat e sotme spiritualiste në Britani, ka mbi 11.000 anëtarë. Por çfarë ndodh në të vërtet kur njerëzit pretendojnë të dëgjojnë zëra që ata mendojnë që u përkasin shpirtrave të të vdekurve? Studimi i njëri mbi provoja të tilla ka zbuluar se njerëzit që kishin më shumë të ngjarë të prietonin thithje, një tendencë për të përhumbur në imazhet mendore apo gjendje të ndryshuara të ndërgjegjes, kishin gjithashtu më shumë të ngjarë të prietonin lajër audiencë, pra tinguj të pazakontë. Por kjo nuk shpjegon se pse ata identifikojnë këto zëra me shpirtrat e të vdekurve, gjë që përbën parimi thelbësor të spiritualizmit. Gati 70% e atyre që anketuam thanë se nuk dinin asgjë mbi spiritualizmin apo besimet e tyre, para se të kishin përvojat e tyre personale në këtë fushë. Kjo sugjeron se për shumë njerëz ndjesia e të folurit me shpirtrat i paraprin dukurisë klajër audiencë. Disa studiues argumentojnë se mediumet e cilësojnë dëgjimin e zërave në spiritualizëm si një mënyrë për të shpjeguar halucinacionet e tyre dëgjimore. Kërkimet e shumta në këtë fushë sugjerojnë që dëshirat emocionale luajnë një rol kryesor në fenomene të tilla. Gjithashtu, ky studim tregon kur një individ ndihet melankolik dhe i dëshpëruar për një manifestim të mbinatyrshmes, a i shpesh do të përjeton të përvojë shpirtërore me njëherë pas kësaj, por hulumtime të mëtejshme kanë treguar se praktika spiritualiste nuk bëhet domosdoshmërisht e përsosur, të paktën jo pa një tendencë para ekzistuese drejt aktiviteteve gjithë përfshirëse mendore. Për mediumet, kjo do të thotë se nuk është e mjaftueshme dëshira e zjarte të mësuarit. Klajra audiencë mund të kërkojë një prirje unike për dëgjimin e zërit. Besimet spiritualiste duhet të jenë relativisht të padëmshme. Megjithatë, studiuesit janë gjithmonë dhe më të interesuar mbi ngjashmërinë dhe ndryshimet midis klajra audiencë dhe disa forma të tjera të dëgjimit zërit, si ato që përjetojnë njerëzit që jetojnë me sëmundje të ndryshme mendore. Për shembull, individët me psikoza gjithashtu dëgjojnë shpesh zëra, duke krahasuar zëra të tillë me klajra audiencë raportuar nga mediumet. Studiuesit kanë filluar të identifikojnë ndryshime të rëndësishme që e dallojnë klajra audiencë nga përvojat e njerëzve që jetojnë me psikoza. Për shembull, mediumet kanë tendencën të ushtrojnë më shumë kontroll mbi zërat e tyre dhe ata raportojnë shumë pak shqetësime që shoqërojnë të përvojë.
Nëse kthehemi pas në Liverpoolin e vitit 1841, zonja Bates u gëzua me vizionin e shoqes së saj në fund të shtratit, ndërsa buri Elizabeth Morgan thuhet se kishte marrë ngushëllim në luginën e pikëllimit kur mësoi për këtë vizion. Dëgjimi të vdekurit nuk është domosdoshmërisht një shenjë ndonjë tëmete mendore apo posedim nga një qenie mbinatyrshme, por për mediumet mund të jetë një burim ngushëllimi, një cilësi e thjeshtë e mënyrës se si ata e përjetojnë realitetin.